Në këtë gjendje është Egzon Kukaj, njëri prej tre shtetasve kosovar të cilët u sulmuan të dielën nga tifozët e Vardarit Komitet në qendër të Shkupit. Egzoni thotë se është sulmuar me shkopi bejsbolli dhe thika. Në Shkup kemi qenë për shëtitje në parkun e qytetit. Nuk kemi qenë të informuar se po zhvillohej ndeshje. Kemi qenë duke u fotografuar dhe për një moment, kur na dëgjuan duke folur në gjuhën shqipe, janë formuar disa grupe dhe na kanë sulmuar me shkop bejsbolli dhe kanë vrapuar pas nesh me thika. Ndihma e parë ka ardhur në stacionin policor pas një ore gjysmë. Rrahjen e kosovarëve, ambasadori i Kosovës në Shkup Gjergj Dedaj e quan incident i izoluar. Ai për televizionin 21 tha se palët duhet të jenë të qeta dhe deklaroi se incidente të tilla me motive të prishjes së marrëdhënieve ndërtetnike nuk duhet të përsëriten. Mendoj se ky është një incident i izoluar dhe nuk do duhet të përsëritej. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm gjitha palët, edhe pala maqedonase, edhe shqiptarët, edhe kosovare, domthonë që mos ke përsëriten incidentet me motive ndëretnike, kërkojmë që kjo të jetë domthonë incidenti i fundit, sepse asnjë grup ekstremist dhe askush nuk guxon të lejohet dhe tolerohet që të lëndoj marrëdhëniet tona edhe të bëj akte papranueshme me motive të ulta, me çezullat e dëmtojnë marrëdhëniet ndëretnike mes vendeve tona. Ambasadori pohoi se më njëherë pasi kanë marrë vesh për ngjarjen, kanë kontaktuar me Ministrinë e Punëve të Brendshme për të kuptuar se si ka ndodhur ky rast. Dedaj ftoi autoritetet që të marrin masa kundrejt personave që ushtrojnë dhunë. Ftoi autoritetet e sigurisë të Republikës së Maqedonisë së Veriut që ndaj atyre që ushtrojnë dhunë dhe atyre që i lëndojnë këto raporte dhe marrëdhënie, domethënë të marrin masat e paraprake konform institucioneve drejtësisë. Sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, për rastin në fjalë janë arrestuar dy të dyshuar, të cilët banojnë në Shkup dhe pas dokumentimit të ngjarjes, ndaj të njëjtave do të ngritet kallëzim penal sipas nenit 386 të Kodit Penal. E në nenin në fjalë parashikohet burgim 3 muaj deri në 3 vjet për personin i cili keq trajton rënd, ofendon dhe ja rrezikon sigurinë e një personi tjetër.